Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Liderët e partive opozitare, Memli Krasniqi i Partisë Demokratike të Kosovës, Lumira Bigjiku i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Ramush Haradina i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës i kanë shkuar kryeministrit Albin Kurti në takim. Por vetëm pak minuta pasi ka filluar takimi, lideri i AAK-s ka dalë nga takimi. E ne për më shumë informacione do të lidhemi tani drejt për drejt me kolegen Venera Gjorgjaj. Venera, mirëmëngjesi për ty, cilat janë informacionet e fundit rreth këtij takimi? Ashtu pra, Djeza, siç edhe ju e thatë, takimi ka nisur në orën 8 të mëngjesit, ku me njëherë, do thotë, dikun rreth 20 minuta më pas, kemi parë të dalë nga takimi lideri i AAK-s Ramush Haradinaj, ndonë se nuk është ndalur të flasë për media me të dalë nga takimi. Ai pak minuta më vonë ka shkruar një status në Facebook në të cilin thotë se edhe pse isha pjesë e takimit me kryeministrin Kurti, u detyrova ta lëshoj takimin, sepse Kurti mbante ligjërata e nuk na sqaronte se përse ka prishur raportet me Amerikën dhe përse nuk po tërhiqej që të realizoj kërkesën e tyre. Për mua është e papranueshme që në raste kaq të ndihshme të prishim raportet me aleatin kryesor të sigurisë, ka shkruar pra në llogarinë e tij në rrjetet sociale kreu i AAK-s Ramush Haradinaj. Takimi ndërkohë po vazhdon me dy liderët e tjerë të cilët janë brenda kryeministrisë, ndërkohë derisa kemi qëndruar këtu, kemi parë që brenda objektit të qeverisë të hyjë edhe guvernatori i BÇK-s Fehmi Mehmeti, ndërkaq që po ashtu pak minuta më vonë, pasi kanë hyrë liderët opozitar, kemi parë të futet në objektin e qeverisë edhe veton Suroj, nuk e di nëse është një prej këshilltarëve konsulent të kryeministrit Kurti për ditën e sotme, pra nëse ai është në këtë cilësi. Kujtojmë se takimi i nisur, liderët opozitarë në këtë takim kishin nuk kanë ardhur vetëm, është Lumira Bdigjiku ishte bashkë me Lutfi Hazirin e LDK-s, ndërkaq Memli Krasniqi ishte i shoqëruar nga Bedri Hamza dhe Ramush Haradinaj, kreu i AAK-s, pra ishte i shoqëruar nga Adrian Gjini. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë edhe më tej këtu te objekti i kryeministrisë, për të parë zhvillime tutje dhe për të sjellë sigurisht informacionet e fundit edhe në edicionet qendrore të lajmeve edhe në portalin rtk.com. Kaq Djeza nga kjo lidhje direkte, ndërkohë vazhdueshëm jemi duke përcjellë pra, sepse po shoh se edhe media tjera kanë shikime nga dera e objektit, nëse do të ketë ndonjë lëvizje apo nëse dikush do të dalë nga ky takim. Po Venera, tani për tani ne të falenderojmë shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë edhe për gjitha informacionet që na i solle në këtë edicion të lajmeve. Sigurisht nëse do të ketë diçka nga takimi ose gjatë këtij edicioni të lajmeve, nëse do të përfundoj takimi, ne prapë do të lidhemi me ju nga atje e do të mund të kuptojmë ndoshta më shumë rreth takimit të sotëm të kryeministrit Kurti me liderët e partive opozitare. Sigurisht do ta vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera. Prezidentja Vjosa Osmani mbrëm ka pritur në takim ambasadorin në shërbas Jeffrey Hovenier, me të cilin ka biseduar për zhvillimet e fundit në veri të vendit. Osmani nënvizoi përkushtimin e institucioneve të Kosovës për të garantuar mjedis të sigurt për të gjithë qytetarët e vendit në koordinim të plot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët evropian, thuat në njoftimin e shkurtër të presidencës në rrjetin social Facebook. Prezidentja Vjosa Osmani dje ka pritur në takim edhe komandantin e KFOR-it, General Major Angelo Michele Ristuccia, ku tem diskutimi ishin zhvillimet e fundit në veri të vendit. Prezidentja ka theksuar se institucionet e Kosovës janë të përkushtuara për të siguruar mbarvajtjen dhe sigurin publike në të gjithë teritorin, në bashkëpunim të ngushtë me partnerët ndërkombëtar dhe forcat e KFOR-it në Kosovë, thuhet në njoftimin e presidencës. Pas takimit me ambasadorin Hovenier, prezidentja Vjosa Osmani dje ka mbajtur takim koordinuas me kryetarin e kuvendit Gleu Konjuca, kryeministrin Albin Kurti dhe me zëvendës kryeministren Donika Gërvala. Si pas një njoftimi për medje, gjatë takimit është theksuar për kushtimi i institucioneve të Republikës Kosovës për të garantuar mjedis të sigurt për të gjithë qytetarët e vendit, për mes zbatimit të rendit dhe ligjit në koordinim të plot me shtetet aleate dhe mekanizmat ndërkombëtar të sigurisë në Kosovë.
Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg dje bërimi dije se ka folur me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për situatën e tensionuar në veri të Kosovës. U kërkova të dyve që të përmbahen nga çdo veprim i njanshëm që mund të shkaktojë përshkallëzim. Dialogu është vetëm rrugë përpara, ka shkruar Stoltenberg në rrjetin social Twitter. Ai tha se NATO dhe KFOR mbeten vigjilent për situatën atje. Kryeministri Kurti pas ditën e djeshme bashkë me ministrin e Brendshëm folën për gazetarëve për zhvillimet në veri. Kurti tha se kërcënimet e Vučićit u intensifikuan për shkak të refuzimit të planit franko-gjerman. Kryeministri është përgjigjur edhe interesimit të gazetarëve rreth raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kurti tha se nuk ka javë që nuk u bie të takohen me ambasadorin amerikan e me ato evropian, madje dy herë në javë. E kur u pyet për asociacionin, Kurti tha se përgjigje ka dhënë qysh nga viti 2013. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një konferencë për medje bashkë me ministrin e Brendshëm Gjelal Sveshla kanë folur për situatën në veri. Kreu qeveritar tha se situata e fundit e krijuar në zonat veriore të vendit nuk ka të bëj as me tabelat e automjeteve, as për asociacionin e as për suspendimin e gjuricit, por gjithnjë ka të bëj me refuzimin që ata ia kanë bërë propozimit të Parisit e Berlinit. Qëllimi i Beogradit nuk është për të mos e pranuar planin, për qëllimi i tyre është për ta maskuar refuzimin tashmë të planit. Pra ta kanë refuzuar planin. Ata kanë refuzuar këtë propozim. Dhe tash i bëjnë këto drama që nuk duhet të shëndrohen në tragedi për ta maskuar refuzimin. Kryeministri i Kosovës ka folur haptazi për propozimin franko-gjerman që tregoi se në zyrë i asollën në shtatorin e këtij viti dy këshilltarët, ai i presidentit Macron dhe i kancelarit Scholz. Në kuadër të propozimit, le të vazhdojmë ta quajmë franko-gjerman, por ai ka mbështetjen edhe të Bruxellit edhe të Washingtonit, ne kemi parë si hap në drejtimin e duhur me qenë sa aty konceptet, nocionet që përdoren janë vlera. Me 18 gusht, pika e parë ka qenë korniza e përgjithshme e marrëveshjes. Pika e dytë çështjet aktuale. Kryeministri Kurti i është përgjigjur interesimit të gazetarve edhe rreth raporteve me Shtetet e Bashkuara. Edhe një herë, as një veprimi joni nuk e ka befasuar as një zyrtar amerikan, as një zyrtar evropian. Na jena në kontakt në komunikim të vazhdushëm me ta. Kurti nuk foli shumë për asociacionin kur u pyet për këtë temë, tha se përgjigje ka dhënë qysh nga viti 2013. Që 9 vjet përgjigjen për asociacionin. Unë nuk kam gjëra të reja në përgjigjen time për pyetjet vjetra. Ministri Sveçla deklaroi se ka indikacione se në veprimet në veri të Kosovës ka elemente të Rusisë. Zyrtarisht janë paraqitur 578 dorëheqje, prej të cilave 461 nga policia rendit publik, 107 nga policia kufitare dhe 10 nga hetimet. Dorëheqjet brenda policisë Kosovës po vijnë pas kërcënimeve e shantazheve me që rast rrezikohet edhe ekzistenca e vetë këtyre zyrtarëve policorë në rrasë se nuk japin dorëheqje. Institucionet tona po punojnë për ofrim të sigurisë për çdo qytetar të këtij vendi pa asnjë dallim. Mëtej, ministri foli edhe për aksionet që policia Kosovës ka zhvilluar prej më shumë se një viti në veri në luftë kundër kontrabandës dhe krimit të organizuar. Në seancën e parë, e cila nisë në orën 10, deputetët do të diskutojnë për vendimin e qeverisë për zgjatjen e masave emergjente në furnizimin e energjisë. Ndërsa pas kësaj seance, kuvendi do të mbajë edhe një seancë tjetër ku në lexim të dytë do të shqyrtohet projekt ligji për masat e përkohshme të produkteve themelore në raste të veçanta të destabilizimit në treg, ai për mbështetjen e punëve publike, si dhe projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për noterinë. Të nëruar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e orës 11. Mirupafshim.